është e vjetër 300 vjet. Në këtë kull, 57 vite më par, erdhi sinuse Zoj Binakaj nga fshati Drenoc i Deçanit. Që nga jo kohë, 78 vjeçarja ka edhe këta jastëk, të cilët i ka shumë për qefi. Që ta jasë, ka 57 vjetë vetë i komponu me qëto duhe. Nona një ka tjerë, një komponu e i ka gjyri, i ka bonë që duhe. Ata i përgaditi në moshën 16 vjeqe, kur edhe i treguan se e kanë fejuar. Pa këshen edhe ke marrë, zgudëshim, zdeqim, edhe ke marrë, mu para qit, para njone, para tyne. Të jo si tashë. Me të martuar, pa dyshim që edhe jeta e saj ndryshoj. Kërë marë një usë këtu, ne, burri s'ka pas vlavic vetë, i kom gjithë 30 rëbë, 30 antarë familje, dasmja që vëtëve. Atë një usë e ka kafshin sobe, kafshin këto, kërë në bon, 6 mujnë kanë shti me gatue, me po që së punë. Falu pa të burin, vallahi burin se sheshe gjithë ditën. Në kohë dinin, pronë një qitë që në gjose dhe ishtë në sopë, në kokotë si tash gu për gu me burin. Qa? Ja, atër se sheshe se vëshë në sopë. Përveç punëve, detyre saj ishte edhe të gatuante për 30 antaret e familjes së burrit. Ko baqica, o ko magjetorja, unë si njusa, kom shi, kom dirë, kom bajtoj, dhe jëmë hi me gatua. Se gjithë kush punë të vete ka pasë. Hi me gatua, ne, më ka thoi vjera nesra duhet më që me gatua, o që ajo që e konar njusa pak para meje, ma ka dhe zjemin, ma ka më kusin me qitë bukën këllëmoqat, he, ma ka ullë bukën, tash pa thonë, ha, ja pasha. Dikur, si pas saj, edhe respekti ishte më ndryshe. Kur i voglit madhe që ka këthy fjallin që shpi. Ja, kur. Burrat në sot, burra, grat në shpi. Edhe kuj ma veti. Respekt e dash një, ta në hen konë ma shumë të që tash. Në kofshë e myti me qatë përstën, kur i qunë e ati ki thona mu e qova fletë. Se ko ma i më qëmë se tja fjallin. Punë kem pas ma shume, kem zeruj me bunare, kem fshin me dore, kem latisha me dore. Ta ne jenë kona të shka ka bo duhet. Ajo ka 6 fëmi të cilët i rriti bashk me vështirësit e asaj kohe. Vallaj, i kam rrit. Në thaj durë vjetë që lune, po krejt e kem pas që shtu. Me qëllima, me strejtë, me një marë me qësa. Jo, vëllahi, ma shumë i kem dasht atër se që tash. Atër i kem dasht bijat kërë në ardhim i kuqë. Thmija kërë në ardhë kërë kaj këtë ishim këpë lëjë bukë nga mi dhonë. Qështu, se në onë ato mëndë ishin me punu, në atjera të orë ishim gati. Bijave, thmije. Ndonë se sot jeton në një shtëpi moderne, një pjesë të madhe të kohës e kalon edhe në kullë.